Mirëmbrëma të nderuar miq të emisionit Progres. Kam kënaqësinë që po takohemi edhe sonte ashtu sikur çdo tajti tjetër. Para se të filloj bisedën me të ftuarin për sonte, dua të falenderoj sponsorët e emisionit, të cilët janë ata që mundsojnë realizimin e këtij emisioni, janë Promoplast dhe Intergraf. Sonte kam kënaqësinë që kam të ftuar një autor i cili së fundmi ka botuar një libër, të cilin edhe kam të mbajtur në duar, bëhet fjalë për privatizimin e Ferizajt, një histori suksese. Autori i të cilit është zotri Halil Halilje. Mirëseardhë të shumë kënaqësi që jeni sonte me ne. Faleminderit, mirëse u gjej. Faleminderit që na krijoni mundësi për me prezentu librin edhe të arritëratun. Nga vetë titulli i këtij libri, histori e suksesit, privatizimi, zhvillimi ekonomik, janë fjalë që ndoshta e tregojnë më së miri qytetin tonë, qytetin e Ferizajt. Na tregoni fillimisht pse u morët me këtë temë dhe nga ju lindi ideja që të shkruani për këtë çështje. Faleminderit edhe një herë, fillimisht më lejoni që ta kujtoj, domethënë momentin që realisht ky libër është bashkautorsi, do të thotë libri Privatizimi në Ferizaj Historia Suksesi është bashkautorsi e imja edhe miku tim Nebi Ashori, cili normalisht ka dhënë një kontribut gjithashtu të theksuar në realizimin e këtij projekti, përkatësisht në botimin e librit. Dhe libri realisht ishte si një rrjedh normale e gjithë diskutimeve, takimeve tona, bisedave rreth çështjes ekonomike, rreth zhvillimit ekonomik të Ferizajt dhe një botkuptimi të gabuar sipas neve rreth procesit të privatizimit. Duke i parë këto elemente gjatë bisedave, takimeve, domthonë kemi ardhur në përfundim se është e nevojshme të bëhet një hulumtim rreth procesit të privatizimit. Më duhet të them se titulli i librit nuk ka qenë i parapërcaktuar. Do të thotë ne kemi pas ide të bëjmë një hulumtim rreth procesit të privatizimit të ndërmarrjeve fabrikave në komunën e Ferizajt dhe mandej nga të gjeturat e hulumtimit të bëjmë një publikim rreth atyre të gjeturave. Mirë, po gjatë hulumtimit, gjatë anketimit, gjatë grumbullimit të informatave, kemi ardhur te përfundimi se realisht procesi privatizimi dhe më ka qenë një histori e suksesi dhe është një histori e suksesi dhe mandej kjo ka reproduku, gjithësht e ka pru momentin që ne ta titullojmë librin Privatizimi në Ferizaj Histori e Suksesi, që ndërlidhet normalisht me aktivitetin e sukseshëm të shumë proceseve të privatizimit që janë zhvilluar në Ferizaj. Sigurisht ka qenë një rrugë gjatë deri tek publikimi i këtij libri. Si nisi ajo ndoshta dhe fillimisht prej idesë që me qitë në lejtër, kështu ta them? Preokupimet e mija në fushën e ekonomisë, hulumtimet e mija në aspektin e privatizimit, të vonë datojnë nga një kohë gjatë, është ka qenë si objekt të studimeve të mija dhe në aspekt në fushën ose gjatë periudhës studimeve në studimet të magistraturës dhe posaçërisht në procesin e doktoraturës, ku kam pas disa punime shkencore që janë ndërlidhur me procesin e privatizimit. Dhe krejt këto zbashku, mandej pas, si që thash, diskutimeve, debateve dhe ulumtimeve që kemi bo dhe grumbullimit të informatave, normalisht gjatë procesit, kemi rezultu, përkatësisht kemi orë deri te një iniciativë për fillimin e këtij procesi. Realisht, më them, mund të rrumbullaksoj se është ofër një vit pune që kemi bërë bashku me kolegun, me mikun tim, zotin Nebi Ashori, në arthimin dhe në përgatitjen e këtij libri, por realisht një pjesë e madhe e informatave e dhënave janë nga vitet e kaluara. Gjithnjë, duke pas parasysh edhe elementin tjetër që ndërlidhet me përvojën tonë profesionale, unë personalisht kam punu një kohë, dhe më thonë, në njërën nga këto fabrikat, në Ferizaj, në fabrikin e këmbyzve, kam qenë drejtor ekonomik një periud të saktuar, dhe miku jem gjithashtu në Nebi Ashori ka qenë një kohë të gjatë, dhe thëtë pas periudën, në periudën e pas luftës, ka qenë, dhe më thonë, drejtor i ndërmorjes Eurometali, gjithësisht përkatësisht fabrikës së këmbyzve, pra ka pas një uri, edhe kemi pas një uri bazike, fundamentale për fabrikat e Ferizajt, për procesin dhe gjitha këtu kur i kemi kombinu, dhe më thonë kemi arrit të një rezultat dhe që ka, si më thonë, ka ngulmu me botimin e këti libri që lidhët me privatizimin në Ferizaj. Qka arrit të të gjeni? Qka do të thotë privatizimin në Ferizaj? Për qka ma konkretisht dhe qka jeni mundu me siel për cilat periuda dhe ndoshta bëhet fjallë?
Ne kemi analizuar dhe kemi ulumtuar të gjithë procesin e privatizimit në Frizaj nga fillimi, viti 2003, deri në vitin 2021. Do të thotë, është një periudhë gjatë të privatizimit, ku kryesisht gjatësoj periudhe do të thotë janë privatizuar shumica ndërmarrjeve dhe fabrikave dhe prunave në komunën e Frizajt. Ne kemi arritur të disa përfundime dhe ato që janë më të rëndësishme ndoshta e vlen të ceket, për shembull gjatë procesit të anketimit të cilin e kemi zhvilluar me fabrikat dhe ndërmarrjet, kemi arritur në përfundim se ofër 93% e ndërmarrjeve që janë privatizuar në Frizaj, do të thotë janë ende aktive. Do të thotë edhe pas procesit të privatizimit ende zhvillojnë vërtetarinë e tyre. Dhe nga këtu 93% të ndërmarrjeve janë ofër, do të thotë 80% e ndërmarrjeve që zhvillojnë vërtetarinë e njëjtë që e kanë pasur para procesit të privatizimit. Sepse më duhet të them, në opinion ekziston një bindje e gabuar se privatizimi i ka shkatruar ndërmarrjet, domethënë ferizajose edhe në nivel të Kosovës. Pra ekziston një perceptim i gabuar. Procesi privatizimi si i tillë, domethënë është, si më thon, është demonizuar nga opinioni i përgjithshëm, sepse se një proces si i tillë është duke i shkatruar, duke i tjetërsuar fabrikat, ndërmarrjet, e që në realitet këtë rast po flasim për rastin e Frizajt, nuk është e vërtetë. Sepse nëse nga 90 nga 100 ndërmarrje ose 100% e ndërmarrjeve, nëse 93% e ndërmarrjeve janë ende aktive pas procesit të privatizimit, dhe nga këtu, domethënë 80% e zhvillojnë vërtetarinë e njëjtë, të cilën e kanë avancu, e kanë perfekcionu, atëherë ne mund të konkludojmë se procesi si tillë, domethënë ka qenë i suksesshëm. Dhe ky është, si më thon ajo far, mesazh njëri ndër mesazhet tona, të cilat kemi dashur për cilëmi të opinioni, të qytetarët, të gjithë ata që interesohen për këtë proces. Se procesi, domethënë si i tillë, ka rezultuar me rezultate konkrete. Kjo ndërlidhet edhe me aspektet e brendshme gjatë funksionimit të ndërmarrjeve, sepse në procesin e hulumtimit që ne kemi zhvilluar, ne domethënë kemi pas disa kritere mbos të cilave e kemi analizuar transformimin dhe gjithsesi zhvillimin e ndërmarrjeve. Kemi marrë çarkullimin vjetor të ndërmarrjeve, kemi analizuar domethënë numrin e punëtorëve, kemi analizuar numrin gjithsesi si nivelin e teknologjisë që ndërmarrjet e kanë në proces të prodhimit. Kemi analizu, dhe më thonë, asortimentin, produktet cilat i kanë prodhu. Dhe të gjitha këtu, dhe më thonë, të dhëna, na kanë rezultu se përveç faktit ose numrit të punëtorëve që është një indikator, dhe më thonë, të gjitha aspektet tjera ndërmarrjet kanë avancu dhe kanë rritë prodhimin dhe asortimentin e prodhimit dhe ende, sot asoj dite janë prezente në tregun, dhe më thonë, lokal edhe shumica e ndërmarrjeve edhe në tregun jashtë Kosovës. Nëse kthehemi në fillim krejt, kur ndoshta ka nisë edhe prej fabrikave të para dhe bizneseve të para për me ndodhë privatizime, a dihet sakt kështu pse ka ndodhë privatizime? A është ditë që ndoshta pas një kohë caktune, pikrisht suksesi do të vijë, edhe nëse në fillim ka pas dilema? Më duhet të kujtoj dhe një moment që është shumë i rëndësishëm, mendoj edhe për qytetarët, ta kujtojmë se në Kosovë, përkatësisht në Kosovën e pas luftës, pas fitimit të lirisë, ka ndodhë njëtën kohë edhe një transformim i sistemit. Dhe më thonë, ne kemi kaluar nga një ekonomi që ka qenë ekonomi e planifikuar, e sistemit socialist të mërshëm, në një ekonomi të tregut. Ekonomia e tregut, përkatësisht ekonomia, sistemi ekonomik, ose rregullimi kapitalist, nuk një pronësi shoshnore. Dhe më thonë, një numër i madh ndërmarrjeve, dhe më thonë, të Kosovës, këtë rast edhe të Frizajt, ka qenë në pronësi shoshnore, një term, përkatësisht një formë e cila nuk njifet nga ekonomitë avancuara përëndimore. Prandaj, procesi i privatizimit si i tillë ka qenë një proces i domosdoshëm. Dhe të këtë çështje duhet na vazhdimisht me potencu, pa morë parasysh, a ka qenë i suksesshëm apo jo, sepse ka rase në të caktuar, të kufizuar në cilat edhe ka dështu. Mirë po, procesi si i tillë ka qenë i domosdoshëm,
për faktin se pronësia shoqënore si e tillë, domethënë nuk është njoft dhe nuk nifet dhe nuk pranohet në sistemin e ekonomisë së tregut. Kjo ka qenë një çështje e cila e ka shtyr procesin e privatizimit dhe e ka bërë të domosdoshëm. Edhe një çështje tjetër që duhet ta kujtoj, sepse e përmenda më herët çështjen e ndërlidhjes së, si më thon, të shkatërrimit apo të dobësimit të ndërmarrjeve dhe fabrikave të Kosovës edhe të ferizohet me procesin e privatizimit, gjë që nuk është e vërtet, sepse shkatërrimi dhe dëmtimi i fabrikave dhe ndërmarrjeve të Kosovës realisht ka ndodhur në vitin 89 përkatësisht në vitin 90, kur në Kosovë janë vendosë masat e dhunshme, kur të gjithë punëtorët shqiptarë janë larguar nga puna, kur janë vendosë drejtoritë të dhunshme, kur është bë integrimi i fabrikave i ndërmarrjeve të Kosovës me fabrikat e Serbisë, në atë periudhën 10 vjeçore, do të thonë nga viti 89 deri në vitin 99, të gjitha makineritë e avancuara që kanë qenë, do të thonë në fabrikat, në ndërmarrjet e Kosovës, edhe të ferizohet, janë borë dhe janë transportu në fabrikat om, dhe më thonë në Serbi. Dhe gjatë kësoj periudhe 10 vjeçore, të gjitha ndërmarrjet e Kosovës edhe të ferizojt janë shfrytzuar në mënyrë të pamëshirshme, dhe më thonë nuk janë mirë mbajt, nuk është mirë mbajt makineria, nuk është avancu, dhe më thonë, teknologjia, sepse i gjithë fokusi ka qenë në zhvillimin e fabrikave om në Serbi. Dhe në momentin kur ne jemi kthy në fabrika, në vitin 99, përkatisht në vitin 2000, kur kanë fillu të punojnë ndërmarrjet, fabrikat, këtë rast të ferizojt dhe të gjithë Kosovës, realisht ne kemi qenë, gjithësisht ne kemi gjithë gërmodha, dhe më thënë, ne kemi gjithë fabrikat të cilat kanë qenë para likuidimit, para kapitolimit, dhe si të tila ato nuk kanë pos asnjë perspektivë zhvillimore, dhe procesi privatizimit ka qenë diçka e domosdoshme që është do shtu ndodhë. Dhe vanimi i këtij procesi, domethënë vetëm se e ka vështirësu edhe e ka vështirësu, si më thon, mundësinë që ato ndërmarrje të rivitalizohen edhe të zhvillohen. Sipas mendimit tim, normalisht procesi privatizimit është dashur të fillojë më një herë në vitin 2000, mirë po për ata që e din dhe kujtojnë atë kohë e din që Kosova ka qenë në administrimin e UNMIK-ut, ka qenë një administrat shumë e komplikune edhe e ndikune nga shumë vendime, nga shumë vende, kështu që është vënë procesi i privatizimit, për kundrës një kërkesë të vazhdueshme, mendoj të ekspertëve të kohës, edhe të njerëzve që kanë poshtë një vizion edhe kanë dashur me ndiku në zhvillimin e ekonomisë së Kosovës që ky proces të fillojë sa më shpejt. Dhe mirë që ka filluar dhe ka ndikuar sipas mendimit tim, domethënë në zhvillimin dhe në ngritjen e ekonomisë së Kosovës. E këtë rast i kemi rastin e ferizojt që ka treguar se është një sukses evident. Sa mendoni ose sa konsideroni që ky libër do të jetë ndoshta i përdorshëm edhe do të shërbejë mirë për qytetarët, cilët do ta shfrytëzojnë këtë libër për me kuptu drejt rolin e privatizimit edhe ndikimin në fakt? Ne, dhe më thonë, jemi të, si më thonë, të vedishëm se çdo qytetar i Kosovës, këtë rast edhe i ferizohet në një formë apo tjetër e ka mendimin e vetë për procesin e privatizimit, sepse privatizimi është një diçka e dukshme, e prekshme, nga shumë qytetarët. Dhe e di që ekzistojnë paragjykime. Mirë po, ne gjatë procesit të mbledhjes së informatave, grumbullimit të informatave, përpunimit të atyre informatave dhe të analizimit të tyre, dhe më thonë, ne librin e kemi bazuar në informata konkrete, informata të sakta dhe informata të cilat, dhe më thonë, janë burimore dhe janë, dhe më thonë, të qëndrushme. Prandaj, dhe më thonë, ne kërë kemi përpunua e kemi përgatit librin, jemi nisë nga parimet që të jemi, të më thonë, nuk mos jemi të njanshëm, por të jemi real, të jemi, dhe më thonë, të tregojmë të vërtetën rreth këtij procesi, edhe nuk kemi qenë, nuk kemi dosh, normalisht edhe nuk kemi rënë në ndikimin e efektit nostalgjik. Sepse, të një pjesë e qytetarëve ende mbretëron ajo, si më thonë, nostalgjia për fabrikat e ferizojt, dhe më thonë, po flasmi për fabrikat e viteve 85, pra sistemin kur kanë funksionu, kur qytetarët, dhe më thonë, i kanë pas një paralloj, dhe më thonë, niveli të mesatar të jetesës, mirë po e harrojnë, dhe më thonë, qytetarët procesin e për cilin kemi kalu, edhe si që përmenda atë periudhen e 10 vjeqore të regracionit edhe të rënjës tonë ekonomike, e të cilin, dhe më thonë, duhet me përkujtu vazhdimisht, sepse ajo ka qenë
si me thonë, jo vetëm për ekonomin, edhe për proceset tjera, edhe për fusha tjera, edhe për arsimin, edhe për shëndetësin, dhe me thonë, ka qenë periuda kur ne kemi pas një ngjitje totale, zhvillimore, dhe me thonë, si popull, dhe cilën, dhe me thonë, na duhet ko për me të i kalu dhe me mri nivelin e duhur. Pra, mesazhi jonë është ky që të kuptojmë realisht, të mos ndikohemi nga, dhe më thoni, nga emocionet dhe nga nostalgia për sistemin e kaluar. Ne kemi dosh, dhe më thoni, të themi dhe të përcjellim mesazhin se privatizimi si proces, si tillë, ka qenë si proces i domosdoshëm, dhe në këtë rastin e Ferizojt është dëshmu se është proces i suksesshëm. Dhe të njëjtën ku kemi dosh të japim edhe një mesazh. Mesazhin e cili ndërlidhet me bizneset e Ferizojt. Pra, ne sot jemi të gjithë të vetëdijshëm se Ferizoj është një, si me thonë, fuqi ekonomike në nivel të Kosovës. Dhe me thonë, si qytet i dytë, pas Prishtinës, është qyteti me perspektive në më të modhe zhvillimore sa i përket bizneseve, është qyteti që kontribon më shumë të pas Prishtinës në aspektin e taksave dhe tatimeve në buxhetin e Kosovës, po edhe është qyteti që ka një buxhet shumë të madhë të avancuar. Pra andaj, duhet ta kemi gjithmonë parasysh që një pjesë të kontributit për këtë e japin bizneset përkatësisht ndërmore të ferizajause. Gjithsesi, ka dhe faktor tjerë që kanë ndiku dhe ndikojnë në këtë proces, po gjithashtu bizneset cilat kanë dalë si pas procesit të privatizimit dhe cilat funksionojnë sot, edhe të cilat sot asoj dite i japin, si me thonë, Ferizojt përveç epitetin e një qyteti me ku është i zhvillum biznesi dhe qyteti ku ka, dhe më thonë, përveç turizmit dhe hotelleris dhe lokaleve, i japin epitetin e qytetit, dhe më thonë, industrial, sepse ka fabrika të cilat ende vazhdojnë dhe punojnë në përpunimin e metaleve, dhe më thonë, është një qytet industrial dhe vazhdojnë të arruaj këtë tradit që ka posë, dhe më thonë, në periudat e mëhershme. A keni bërë planifikime se ku do të mund të gjenë qytetarët librin? Është shpërndarë në librari, në biblioteka, apo mund të blejnë kështu privatisht? Jo, tani jemi në proces. Do më thonë, para vitit ri kemi pas një ekzemplar të kufizuar, të printuar, të shtypur, për faktin se ishte vitit ri dhe shtypshonja, do më thonë, nuk ishte ngarkuar me shumë botime. Kështu që tani pas vitit 3, presim gjatë kësaj jave, dhe më thonë të morë një ekzemplar më të madhë të librit, dhe sigurisht që do të shpëndojmë edhe në librari, edhe do të përcjellmi, dhe më thonë, në përmes kudione, dhe më thonë, vendeve ku mund të shiten librat, dhe qytetarë të gjithë ata që janë të interesuar, për normalisht mund të na edhe të na drejtuve nëse të drejt për drejt, të kunë ose të bashkautori për ta gjetur libri. Libri normalisht do t'jetë dispozion për qytetarë, të është një shmim simbolik dhe ideja është që të promovojnë dhe më thonë këtë që, si me thonë, një punë të unën të prezentojnë a para qytetarëve. Në fakt, ndoshta para publikimit të këti librit, ju sigurisht këni pas përvoj edhe maherët, edhe për me informua dhe publikun, ju keni shkru edhe libra tjerë, keni botu libra tjerë. Në tregoni cilë është libri tjetër, i cilë është publikuar para këti të fundit, dhe ndoshta për përvojën e juaj të flesni pak në këtë pjesë të shkrimit dhe autorsis. Po, para këti libri, unë kam botuar libri ndikimi i pandemis COVID-19 dhe më në ekonomin e Kosovës, është analizuar periuda vitit 2020, Pra, ka qenë një libër mbi hulumtimin e ndikimit të pandemisë në ekonomin, ka qenë një reflektim. Pra, viti 2020 është, ose ka qenë një vit shumë i rëndë për të gjithë, mendoj globin, e posaçërisht edhe për neve Kosovën, na kujtohen ato vit, a i vit, dhe më thonë, i vështirë, dhe ka qenë një dilemë shumë e modhe në kuptimin e asoj se cili do tjetë, dhe më thonë, prioriteti i shoqërisë. Kjo e ka preokupu shumë shtete, dhe më thonë, cili do t'jepë përparësia, do t'jepët përparësi shëndetsis, shëndetit qytetarëve, apo do t'jepët përparësi ekonomis, zhvillimit ekonomik. Disa shtete kanë bo balancin, shumica shteteve i kanë dhonë prioritet shëndetsis, sepse ka posë, dhe më thonë, është një vit ku kemë posë humbja të mdo, humbja kërësore, edhe meron ka qenë sigurisht humbja i jetës e njerëzve, po të njëtën ku edhe ekonomit e shteteve kam përjetu, dhe më thonë, humbje dhe dëmtim të madhë. Pra, ka qenë një liber që i kushtohet, ose e trajton këtë aspekt,
aspektin e ndikimit të pandemisë në ekonominë e Kosovës, ka qenë, dhe më thonë, shumë reflektuese, sigurisht, sepse vetëm një indikator me përmen, për shembull, kishte e planifikune që ekonomia Kosovës gjatë vitit 2020 të kishte dikon 4.5% rritjen ekonomike, realisht ne, jo që se kemi pos 4.5% rritjen ekonomike, kemi pos minus 4% dhe më thonë rritjen ekonomike, që i bjen dikon minus 8.5% në global dhe më thonë ulljen ose rëmjen ekonomike, edhe kjo është, që më thonë, ai tregusi kryesor se si sa ka ndiku pandemia në ekonominë e Kosovës. Mendoj se libri ka qenë, si me thonë, një pjesë e procesit, është shkruar gjatë vitit 2021 dhe kemi qenë afër zhvillimeve të përgjithshme, ka përfshi një numër të madhë rekomandimeve për qeverinë dhe për shëshrinë në përgjithësi në kuptimin e të kalimit të situatës, një pjesë e tyre edhe kanë qenë pjesë e angazhimeve të qeverisë. Mendoj se kam dhënë një kontribut në kuptimin e krijimit ose afrimit të alternativave për personat përgjithës kompetent ose për personat që për vendimorjen, për morjen e vendimeve të saktuara në të kalimin e situatës në cilin kemi qenë. Pra, libri ka qenë një vazhdimësi angazhimit tim gjithashtu për fushën e ekonomisë dhe kontributi jem, dhe më thonë, në këtë aspekt është ky, dhe më thonë, mendoj se libri është mirë prit në atë kohë prej qytetarëve, prej atyre që ju intereson kjo fushë dhe mendoj se tash me këtë librin e dytë, domethënë ne po e plotësojmë këtë pjesën e angazhimit tonë në fushën e ekonomisë. Zotëri Alili, unë duat ju falenderoj shumë që ishit sonte në Progres, të njëjtën kohë duat ju uroj edhe shumë suksese me botimin e ri, po edhe gjithën angazhimin e juaj. Unë ju falenderoj, domethënë, për mundësinë që më keni dhënë me prezantu librin edhe punën time. Ju dëshiroj suksese juve në emisionin e juve Progres dhe suksese të vazhdueshme. Edhe një herë përshëndes normalisht të gjithë ata që na shohin edhe na ndëgjojnë dhe faleminderit, suksese dhe juve në punën e juaj edhe vit mbar për vitin 2024. Shumë faleminderit. Shikues të dashur, faleminderit shumë edhe juve për vëmendjen. Miru pafshim të ardhshme natën e mirë.